Sot shënohet 15 vjetori I krijimit të Forcës së Sigurisë Portuale pranë Portit të Durrësit. Ka qenë vetë autoriteti portual që me anë të një postimi në faqen zyrtare në Facebook ka kujtuar këtë ditë, duke I dedikuar edhe një urim gjithë ekipit. Sot shënohet 15 vjetori I krijimit të Forcës së Sigurisë Portuale të Portit të Durrësit, një ekip model që shërben 24 orë në 7 ditë në funksion të krijimit të mjedisit të sigurisë dhe të përshtatshëm për autoritetin portual dhe operatorët e tjerë të cilët veprojnë në hapësirën e portit më të madh në vend. Asistimi partnerëve ndërkombëtar ka luajtur dhe luan rol shumë të rëndësishëm në punonjësit e këtij sektori gjatë krijimit të saj dhe në modernizimin e mëtejshëm. Mirënjohje për drejtuesit e forcave, dy zëvendës drejtorët, katër shefat e turneve, shefin e stërvitjes për efektivët e terenit, sallës operative dhe mjetit patrullues në sektorin e hyrjeve të portit dhe të gjithë atyre që kanë shërbyer ndër vite në këtë ekip. Jeni krenaria e portit të Durrësit. Modernizimi I mëtejshëm I forcës së sigurisë së portit të Durrësit është prioriteti ynë I përbashkët. 15 vite sigurisë së portit të Durrësit shkruan autoriteti portual Durrës.